Projektimin e 100 ditëve të para të qeverisjes, kryeministri Edi Rama e ka hedhur në rritin social Facebook duke ftuar qytetarët që të japin opinionet e tyre mbi 10 idet kryesore, të cilat lidhen me administratën, luftën kundër informalitetit, sigurinë ushqimore, luftën kundër kanabisit, dëgjesa për buxhetin 2018, pastrimin e territorit e të tjerë. Këtë projekt Rama e fillon me hapjen e regjistrimit të antarëve të koalicionit të madh, siç e ka emërtuar për Shqipërinë që duam, duke vazhduar me nisjen e procesit të llogaridhënies të gjithë drejtuesve të agjensive, inspektoriateve, drejtorive e zyrave të shtetit. Në 100 ditët e para, kryeministri mendon të filloj luftën kundër shpërdorimit ujit të pishëm dhe çeljen e fazës re të luftës kundër informalitetit në biznes. Edi Rama e ka menduar, por edhe pyet partnerët e tij të koalicionit që janë qytetarët edhe për pastrimin rrinësor të akseve kombëtare nga plehrat, luftën kundër ndotjes së mjedisit, betejën për sigurinë ushqimore dhe dëgjesat publike për buxhetin e vitit 2018. Mbylljen e këtij 100 ditësh kryeministri Edi Rama e ka triumfueshme fitoren e pakontestueshme të policisë së shtetit duke shpallur këtë vit si fundin e historisë së shëmtuar të kultivimit masiv dhe të palishëm të kanabisit në Shqipëri. Rama thekson se një pjesë e këtyre operacioneve shkojnë për te kufirit të 100 ditëve dhe se mirëpret çdo kritik për çka mund të jetë tepërt apo mund të mungojë në këtë grumbull idesh paraprake, siç shprehet ai.